Gospodine Zemaj i gospodine Ljikaj, poštovane zamenice ministra, uvaženi gradonačelnici opština, poštovani predstavnici medija. Tëndëruar kryeministër, tëndëruar ministrat Zemaj dhe Ljikaj, tëndëruar zëvend ministra, tëndëruar kryetor komunë. Na početku ćemo samo malo promeniti dnevni red. Uvodnu reč ću ja posle o radu ministarstva pročitati i predočiti vama. Na početku bih želeo da dam reč premijeru gospodinu Hotiju. Premijeru, izvolite. Ju falënderit zëvendës kryeminister Rakiç për organizimin e këti takimi me gjithë kryetarët e komunave të Kosovës, cilë ti falenderoj në emërtimin, në emër qeverisë, në emër gjithë kabinetit për prezencën kryetarët e komunave, nën kryetarët e komunave, ose përfaqësuesit e tyre që janë në këtë tavolin. Bashkë me ministrat sot jemi për diskutu me juve për tri çështje kryesore për cilat do të flasin ministrat veç e veç, duke fillu nga zëvendës kryeministri Rakiç, andaj ministri Ljikaj dhe ministri Zemaj, për tri, si më dhënë, temat kryesore ose prioritetet që i kemi në këtë kohë të vështirë në për cilën po kalorë. Unë nuk po zgjatëm shumë në fjallën time, përveç se t'ju falenderoj sincerisht për angazhimin që e keni tashe 7 muaj po bëhen, duke punu nga 24 orë ju, ekipi ju i bashkëpunëtor, drejtorët, shtabet e komunale dhe shtabet lokale që keni në dispozicion. Kemi bërë maksimumin tashe sa kohë që koordinojmë aktivitetet e juja për t'i dalë në balë kësaj situatë me cilën po përballemi. Jemi mundu që të vendosim një komunikim, një bashkëpunim të rregullt me juve. 3-4 herë kemi pas diskutime përmes platformave online. Është shumë mirë që sot po takohemi në këtë sallë në pritje të fillimit të vitit të ri shkollor, edhe në vlerësim të situatës edhe masave që kemi deri më tash sa i përket menaxhimit të pandemisë e Covid. Sigurisht ka gjithmonë hapësirë për një bashkëpunim më efikas, më të mirë në mes të ministrive veç e veç edhe komunat, dhe për këtë unë jam i vetëdijshëm sepse po merren në baza ditore çdo ditë, çdo natë mramjeve me ekipet që janë terren për të mbikëqyrë zbatimin e masave, dhe them me kënaqësi që trendi i rasteve të reja ka fillu të bije, por kjo nuk është shenjë që ne i kemi dalë në krye edhe kemi fut plotësisht në kontrol këtë pandemi, duke qenë se numri i rasteve me fatalitet fatkeqësisht po mbetet mjaft i lartë edhe plot familje po humbin të dashurit e tyre. Në gjithashtu jemi edhe para fillimit e vitit të ri shkollor dhe Ministri Arsimit me bashkëpunëtorët e tij ka bërë një punë të mirë në studimin e përvojave të vendeve të ndryshme sa i përket fillimit e vitit të ri shkollor, duke pas parasysh edhe shëndetin e nxënësve dhe të arsimtarëve në shkolla, po në njëjtën kohë duke u siguruar që nuk mbetemi prapa sa i përket realizimit të plan programit dhe sigurimit të cilësisë në arsim. Leoni, sinqerisht ju falenderoj edhe një herë gjithëve për prezencën dhe për punën që po bënin në komunat e juaja në menaxhim të situatës me Covid, dhe po ja kaloj pra fjalën zëvendës kryeministrit Rakiç për të bisedu për mbështetjen financiare për komunat për të menaxhuar situatën me Covid, dhe pastaj ministrat përkatës, dhe besoj pas asaj më një herë do të fillojnë me diskutimet e juaja, duke filluar edhe nga kryetarët e komunës. Zahvaljujem premijeru. Mi bi sad želi da nastavimo sa ovim sastankom, ovom debatom, i zamolio bi predstavnike medija da napuste salu. Hvala vam što ste došli.